Ministri Branson mi ka propozuar kryeministrit emrin e Ilir Prodhës për drejtor të policisë, emër që ka dalë nga një garë e fushkuar nga ndërkombëtarët, por e kritikuar nga opozita. Prodha aktualisht është drejtor në Elbasan dhe u përzgjodh mes 5 emrave me vlerësimet më të larta të komisionit posaçëm, nga 11 kandidat që pritet miratohet në mbledhje e qeveria. Për gjithë procedurën e ndjekur deri në këto momente dhe patjetër çfarë përfaqëson emri i Ilir Prodhës, unë do të jem në këto momente në komunikim të drejtë për drejtë me Sokol Demon nga redaksia e Report TV. Përshëndetje Sokol. Por Olena, përshëndetje. Në fakt pas një procesi i cili ka zgjatur për disa ditë në lidhje me garën pra për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, ditën e sotme ministri i Brendshëm Ervin Hoxha me sa duket ka bërë propozimin e tij në lidhje me këtë emrim. Është Ilir Prodha në mesin e 11 kandidatëve zyrtar, pra të cilët janë pikëzuar disa ditë më parë nga ana e një komisioni të posaçëm në Ministrinë e Brendshme, dhe që praktikisht ka shkuar pranë kryeministit Edi Rama dhe pritet me shumë mundësi ditën e mërkurë të kryhet edhe emërimi zyrtar pra pas mbledhjes së qeverisë. Në fakt, në ditën e sotme kanë qenë një listë prej 5 emrash në 11 qënë totale, pra të kandidatve të cilët kanë marrë vlerësimin maksimal pra nga ana komisionit të posaçëm dhe bashkë me Ilir Prodhën në këtë peshë, në fakt e renditur si pas një rendi alfabetik nga ana e Ministrisë së Brendshme, janë edhe Altin Mena, aktualisht drejtor, pra zëvendës drejtori policisë së Lezhës, drejtori policisë së Durrësit Skënder Hitaj, Nëritan Albati, drejtori policisë kriminale dhe Ardian Çipa, drejtori i policisë së Gjirokastrës. Megjithatë, përmes burimeve, Report TV ka mundur të mësoj se kandidati pra me vlerësimin më maksimal ka qenë ai që ka zgjedhur edhe ministri Brendshëm Hoxha t'i propozoi kryeministrit Edi Rama, pra Ilir Prodha. Megjithatë, në 5 kryesore kandidatët pothuajse kanë qenë me pikë të prafërta dhe pothuajse kanë qenë aty pra në vlerësimin që ka dhënë komisioni i posaçëm. Gjithsesi, ligji e ka parashikuar që ministri i Brendshëm mund të zgjidhte edhe ndonjë kandidat tjetër, pra të renditur edhe me më pak pikë. Gjithsesi, tashmë pritet zyrtarizimi vetëm në mbledhjen e qeverisë, ku do të jepet pra edhe roli i drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Rastësisht shkon në një moment kur në datën 6 tetor do të ketë pra edhe një protest të njoftuar nga ana e opozitës, teksa nga ana tjetër emri i ri pra i drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit hyn në listën e personazheve apo të atyre emrave relativisht të ri në polici, pavarësisht se ka hyrë dhe është bërë pjesë e bluve në vitin 2005 dhe rritja ka qenë pothuajse hap pas hapi me detyra që i ka mbajtur si polici thjesht fillimisht në komisariatin numër 3 në kryeqytet për të vijuar me shef komisariatin e disa komisariate të ndryshme dhe në vitet e fundit ka mbajtur detyren e zëvendës drejtorit të policisë Korçës dhe Elbasanit, zëvendës drejtor për krimin e organizuar, teksa në vitin 2023 fillimisht është komanduar si drejtori policisë Elbasanit, disa muaj më vonë me emërim zyrtar dhe pa diskutim së fundmi, pra ka qenë një ndër kandidatët edhe në momentet kur u krye aplikimi si më të përfolur pra për të marë primatin apo detyren si drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit. Sigurisht ajo që bie në sy pra tek emri Ilir Prodhës është edhe disa informacione të dala së fundmi përsa i përket një verifikimi që po kryen SPAK në lidhje me një operacion pra të që dyshohet se mund të jetë dekonspiruar në 31 korrik të këtij viti, por që më pas pritet të kryhet në mënyrë të plotë pra verifikimi i celularit të tij. Nga ana tjetër, komisioni pra që ka përzgjedhur kandidaturat dhe që ka kryer verifikimin e plotë të gjithë kandidatëve ka kërkuar një mendim të plotë të disa prej institucioneve të sigurisë në vend, përfshirë këtu edhe strukturën e posaçme antikorrupsion pra SPAK, Agjencinë e Mikqyrjes Policore, vetë Policinë e Shtetit e më gjerë dhe me sa duket kandidatët pra kanë kaluar një filtr të plotë përsa i përket pastërtisë figurës. Pjesë e këtij komisioni si vëzhgues kanë qenë edhe partner ndërkombëtar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, gjë që është një garanci të paktën përsa i përket garës, edhe pse në fakt ka qenë përfolur sidomos nga ana e opozitës përgjatë ditëve kur është zhvilluar pra si proces. Faleminderit Sokol, faleminderit për raportimin dhe për detajet që ndave me ne.